se ora sono state gjysëm, por si sun jam zgjuar diku ka ora 7:10. Zgjuam shumë herë në mëngjes sepse kështu më duket sikur kam më shumë mundësi për të bërë më shumë gjëra brenda një dite. Dita ime sot është shumë e ngarkuar, prandaj vendosa t'ju marr me vete, t'ju tregoj se si është dita për një influencer/blogger ushqimesh dhe për një supermarket të re në biznes. Si që din, kush më ndjek në Instagram, e di që unë kam një biznes timin. Kështu që sot do ju tregoj hapas hapi se çfarë bëjmë për biznesin. Cheers, honey. Ora është 9:30. Kemi dalë në një ndër gjatë më të popullora të Shkodrës. Arsyeja pse kemi dalë sot është sepse unë thjesht dua të krijoj një ide. Ideja që unë dua të krijoj është se ku janë njerëzit me çmime, ku janë unë me çmime, të krijoj një ide se çfarë ishin më shumë, çfarë ishin më pak. Kështu që hapi i parë vetëm të dilnim dhe krijoj një ide. Ku janë njerëzit me çmime? Ku jeni ju? Luhat e çmimeve që kanë ata, cilësia, çfarë preferojnë njerëzit etj. Kemi përthuaj se 2 orë që thyrëmi në rrugët e Shkodrës dhe kryuam atë idenë tonë. Tani, unë këtu e kam bërë shumë më përparën si hapja biznesin tim, por është mira që t'jesh gjithmonë updateuar, t'a bësh të paktën një herë në javë të gjë. Ose një herë në 2 javë, varet si janë në situaja për të dalë për të shpenzuar ka shumë kohë. Tani, do shkojmë në shtëpi, dhe rrugës do blet ca gjëra për blogun, do të thënë, kur kam fjalën ca gjëra, kam fjalën për ushqime ose edhe ndonjë orëndi ose e kuzhinë, që mund të jetë gjithashtu për syrin, sepse edhe fotoja është shumë. Kështu që po çoj një herë. Nuk e vasem atë peston çon e adhuroj, është një pesto e cila është thjesht me ricotta dhe një arë. Po të nuk qënë dhe fara. Shumë keq. O zotë, nësa herë që hi këtu të ndohem shumë për, i kem vete si një vajzë a rritë, të është më të që më hargjove gjysë më në rogës të ndër në ambicirë, por... Okej, okay, nëjse, si ikim. Arruam edhe me pazarin, këtu blejmë ca gjëra për pushtime. Tani të shkojmë në shpi, më delejtë në fundë të shkojmë në shpi. Kjo dita nuk ishte shumë ngarkuar përse i përket punëve që kishim për të kryer, sepse thjesht do të krijonim atë iden sot. Por në rast se ku kemi për të postuar një porosi, atëherë është tak më gjatë, sepse do paketohet, do shkohet, do postohet. Okej, okay, tani më në fundim në shtëpi. Hapi tjetër që do bëjmë është do sistemoj këto produktet që kam bler. Dhe do fillojmë të bëjmë fotot për biznesin. Në këtë rastin, në rastin tim fotot për rrobat, sepse unë kam një biznes rrobash. Tani do bëjmë fotot dhe më pas do fillojmë të merremi me recetën për sot që do ta postojmë tek blogu. Më pas do fillojmë të rregullojmë fotot dhe recetën do ta publikojmë. Kështu që kemi shumë punë. Atëherë, tani ora pothuajse shumë në 6. Të them të drejtën, sot nuk kisha mundësi për të përgatitur fotot ose photoshooting për biznesin. Por kjo që nuk ka problem, sepse unë gjithmonë bëj më shumë foto se që duhet të postoj, ose bëj më shumë receta se që postoj, kështu që ti e rezervë për ditët e ngarkuara, kur nuk mund të bëj të gjitha gjërat i kam gati. Sot bëra 3 receta tik për blogun, dhe më thënë që për 3 ditët e rrallshme unë jam më e siguruar për blogun. Kjo gjë është ndër hapat më kryesor që mua më ka bërë të vazhdoj blogun, sepse kur e shoh që një ditë kam kohë, direkt e mbush me receta dhe ditën tjetër për shembull, kam mundësi për të bërë diçka tjetër përveç se për të marrë në blogun. Është një taktikë shumë e mirë që ju sugjeroj të gjithëve ato që janë blogger ose që kanë dëshirë të jenë, që të bëni para praktikisht më shumë receta se ç'postoni, të keni një postim gjithmonë për rezervë. Se për shembull, tani fundjavën e kam të lirë për të shkuar me familjen në plazh, por as tek blogu nuk mungoj. Kështu që diçni këshillën time. Tani përsa i përket se recetës do bëjmë pizza, mini pizza të vogla në fakt. Kush ka dëshirë të shohë rezultatet do t'i gjej tek blogu.
tekshiblog.al edhe recetën. Tani, unë do përgatis këta picat e vogla shpejt dhe besoj se me këto picat e vogla do ta mbyll për sot përgatitjen e recetave, sepse kam bërë 3 siç e thash më parë. Dhe më pas do ulem dhe ngadalë do ju kthej përgjigjet të gjitha atyre që më kanë shkruar tek blogu, atyre që më kanë shkruar tek faqja e biznesit, do merrem pak me reklamimin online. Kemi përsëri shumë punë, por që shpresoj që do gjejmë diçka në drejtim fundfare. Okej, okay, tani unë do unë do flas me ju pak më vonë sa të kryej këto të vogla dhe do të nxitoj sepse dreqimi është i mirë në këtë orar dhe foto dalin shumë të bukura në këtë orar, kështu që mua më duhet të nxitoj shpejt të bëj këto mini picat e vogla dhe më pas do kthehem me ju. Okej, okay, tani edhe picat u poçën. Vetëm ajo që kanë ngelur për të bërë është për të bërë foto përfundimtare. Dhe më pas do ulemi dhe do vazhdojmë pjesën tjetër të rutinës, si që thash, të merremi vetëm me biznesin dhe me kthimin e përgjigjeve për të gjithë ata që janë interesuar. Shikoni sa të bukur kanë dalë. Kush e do recetën, do shkoj tek blogu e di vetë. Okej, okay, atëherë ora tani është 7:39 e pasdites. Jashtë ka filluar terret. Tani unë sapo mbarova me kthyerjen e disa emailëve të disa kompanive që presin të na vinë mallin e ri, furnizimin e ri. Do të jetë një koleksion super super i bukur këtij vjeshtës, sepse presim koleksionin e vjeshtës tani në faktikisht. Dhe jam shumë shumë emocionuar, më zor preset mbi ai furnizim. Dhe do të ndaj me ju patjetër. Por për të qenë më të updateuar, bëni follow këtu. Kjo këtu është. Gjithashtu i ktheva dhe përgjigje disa nga atyre personave të cilët ishin interesuar. Bëva edhe disa porosi. Nuk ishin shumë, por okay, mirë ishin. Si fillim i mirë. Shumë shpejt planifikojmë të dimë edhe me një website për faqen, sepse shohim që ka gjithë volum pune dhe shpresojmë shumë që të hapim kufit. Më thonë të jemi në gjithë botën që mund të bëjmë worldwide shipping. Në faktikisht ne bëjmë worldwide shipping, por me një website është pak më serioze. Gjithsesi, kush ka dëshirë të hyta show, se çfarë malli disponojmë ne etj, si funksionoj unë, është shumë i lirë ta shoh këtu. Ka qishtë për sot, nuk e di sa qartë kam qënë, për ta përmbledhur paka shumë, sot u zgjuam herët në mëngjes, dolem krijuam atë idenë ton, pyetëm, në faktikisht kam pyetur shumë rreth 20 persona të cilët shisnin, më thënë ishin në të njëjtin treg si unë. Krijuam atë idenë ton, pam se çfarë njerëzit pëlqenin më shumë, edhe se çfarë më pak, pam se ku ishim me çmime ne dhe ato, me cilësi, bëm shopping për ca produkte për të bërë ca receta tek blogu. Gjithashtu bëm 3 receta. Nuk patëm mundësi të bënim sot photoshooting për faqen e malumierit, por nuk ka problem sepse si që thashtë më përpara, unë kam foto të ruajtura të cilat i postoj në ditë kur jam e ngarkuar. Për sëri nesër na prit një punë gjatë, unë tani sa ta mbyll këtë vlogun këtu do hy tek faqe tjetër tek shqip blogu dhe do shoh kush ka shkruar ndonjë ndjekës ose unë më di do shoh thjesht të updatohem edhe aty dhe do hi të kërkoj edhe për ca receta të reja, ca inspirime të reja në fakt, sepse edhe për blogun është e njëjta gjë. Duhet të jesh gjithmonë updateuar, duhet të shohësh recetat e reja, të shohësh çfarë njerëzve u pëlqen më shumë, ku janë më shumë të fokusuar etj etj. Kjo ishte një ditë e imja, shpresoj shumë që të ketë pëlqyer. Ishte një video shumë e veçantë, nuk e kisha provuar ndonjëherë këtë vlog. Pak e vështirë për mua, sepse nuk jam mësuar në fakt dhe jam pak e mrekosur sepse nuk e di sa më keni kuptuar. Por shpresoj shumë që kemi qenë në qartë. Gjithsesi, nëse keni pyetje, mund të më dërgoni tek faqja këtu, Malumierit, mund të më dërgoni tek shqiblogu, ose t'i shkruani poshtë në komente. Unë jam non-stop 24 orë në dispozicion. 24 orë ndoshta jo, por jam gjithkohës, shumicën e kohës në dispozicion për ju. Gjithsesi, shumë faleminderit për vëmendjen tuaj. Shpresoj shumë që të mos kem qenë e mërzitshme. Dhe ne bashkë do shikohemi herë tjetër. Deri atëherë,
ju pus fort, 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 mirë pafshim.